Është një blogger i njohur shembullit të cilit na kujton se specia e lexuesve dhe shkruesve nuk është zhdukur. Me profesion është inxhinier i softverit, mirë po pasionin e shkrimit. Ai ka filluar ta bëj me shumë qef. Trajton tema të ndryshme i provokuar prej filmave, librave, bisedave të ndryshme të tjera. Përpara se t'ua prezantoj, duhet t'ua kujtoj se emisionin Kuadër, i cili është prodhimi i gazetës online Fol Drejt, mund ta ndiqni çdo të martë në ora 20 në radio televizionin Iliria në RTI dhe në kanalet tona virtuale të gazetës në rrjetet sociale në Facebook dhe YouTube. Zoti Gashi, mirë se erdhe në Kuadër. Faleminderit për ftesën. A e fillojmë bisedën me çështjen e temave të cilat i trajton. Duket se në blogun tuaj shpesh gjen reflektime të provokuara nga filma të ndryshëm, nga video të ndryshme, nga biseda me miqtë tu e kështu me radhë. A rëndodhin kështu krejt spontanisht këto? Po, pikrisht, domethënë shumë spontanisht. Nuk është se mendoj shumë kur për të shkruar ndonjë postem ose diçka në blog. Thjesht inspirimi vjen prej në rasteve ndryshme, prej bisedave me miqtë që përmende ose ndonjë film ose ndonjë dokumentar ose ndonjë diçka që më ngacmon atë vëmendjen dhe kështu më vjen vetvetiu, domethënë nuk është se un mbas kohë shumë në shkrimin e postimeve të mia, edhe nuk është se shkruaj kurdo, po kur më vjen kështu vetvetiu. Nuk e ke pas për qëllim një farë mënyre tam thjesht ti arkivosh këto qëndrime, këto reflektime, nuk e pas qëllimin ndoshta që një ditë të ftohesh e bisedosh për këto përpara një. Jo, asnjëherë. Përpara kamerave. Asnjëherë nuk e kam mendu se shkrimet që i kam bërë fillimisht në Facebook do të zgjonin ndonjë vëmendje të caktuar. Thjesht jam shprehur ashtu si jam ndjerë, si kam menduar, por nuk e kam menduar se do të zgjonin ndonjë vëmendje. Pastaj disa nga miqtë e mi, pas disa postimeve që i bëra, filluan të më pyesin se po shkruan prapë kështu me radhë, dhe aty e pash që do me thonë, pas ka që po mi vlerëso kanë shkrimet. Me qenë se unë po nuk jam profesionist i gjuhe, do me thonë gjuhen, edhe pse më intrigon shumë çështja e gjuhës, por me profesion jam inxhinier dhe aty më shumë matematika ndërhyn teknologjia se sa gjuha. Edhe pse këto janë goxha ndërlidhura njëra me tjetërën ashtu si shohun. Më thënë, edhe matematika është një lloj gjuhe, vetëm se, si që thonë, është gjuha e natyres, e përshkruan natyren, ose është një gjuhë shumë më precize, që nuk lënë shumë hapsirë për shprehje, njërat në ndryshme, po është më sakt, më precize. Më precize, po. Mo ju në fakt punoni një farë lloj punët të tilë, ju punoni me një lloj gjuhe, me një lloj gjuhe programuse. Po, edhe këtu do më dhe ndëllidhna prapë me gjuhën, do më dhe gjuhën që une më shumë gjatë jetës, gjatë karierës e kam përdorë është gjuha e makinave, në sensë, gjuhët programuse, që edhe ato janë një përpjekje njërzore që me u përkëthy gjuha e natyrshme, sa ma shumë, në gjuhën e matematikës dhe logjikës, për mes cilës funksionon teknologjia, funksionon makinat. Gjuha dhe matematika janë si motra një farë mënyre në këtë farë zanatin të ujë? Unë, ashtu si e shohë, unë edhe matematiken e shohë si një lloj gjuhe. Vetëm se është gjuhë përmes numrave, përmes formulave, që në bazën e saj e ka logjike, në më tonë. Dhe makinat, kompjuterat, rrjetat kompjuterike, teknologjia në përgjithësi, funksionon përmes kësaj gjuhe, përmes gjuhës logjikës edhe matematikës.
Mirë po kjo për shumicën e njerëzve nuk është shumë e natyrshme. Prandaj edhe janë krijuar gjuhë tjera që i quhen gjuhë programuese, që i afrohen gjuhës natyrore dhe janë një lloj ndërmjetësi mes gjuhës makinës edhe gjuhës natyrore. Është intriguese fakti që ne nuk e dim qysh funksionon në background makineria në fakt. Edhe pse siç po e cilëson ti, edhe siç e cilëson inxhinieria, një gjuhë programuese, mirë po ne funksionojmë në raport me ta në kuptimin sikur duam ta shfrytëzojmë për qëllime caktuara. Mirë po ajo ka një destinacion të caktuar edhe. Po po, do të thonë në bazën e krejt funksionimit të makinave, të kompjuterve, është logjika, pastaj matematika, në fund fare, do më thonë, edhe gjuhët që ju thonë programuese, për mes cilave, inxhinjerët e softverit i përdorin që një vanë forme të flasin, që fëse të mund të themi ashtu me alegori, të flasin makinave, në njërë që të urdhërojnë ato se si të sillen. Se edhe kështu do më thonë, zhvillohen pastaj produkte softverike që përdoren do më thonë nga individ, nga masat që nuk janë të përfshime në do më thonë si profesionist në teknologji informative ose në inxhinieri në përgjithësi. Tamam, le të dalim të një dimenzion tjetër i bisedës. Kur e shikon kështu atmosferën në cilën jetojmë, do të thonë klimën e engulfatur prej produkteve të ndryshme mediale, sikur nuk gjejmë mjaftueshëm kohë për të reflektuar për këto tema shumë specifike. Çka mendon ti, a jemi të engulfatur në kuptimin e konsumimit të këtyre produkteve? Po sigurisht, do të thonë zhvillimi i teknologjisë ka dy anë e saja, në më një kant pozitive dhe negative. Pozitive janë, si që dim, në më thënë, lehtësimin komunikim, lehtësimin qasje në informacion, në ndije. Por në anën tjetër janë edhe anët negative, si që të ati, në më thënë, ngulfatja, që pëse mund të quajmë ashtu. Pa vedishëm duke cikur po shtypet individi në këtë farë amalgamet, Po, produkteve, teknologjike. Se të nëhera ma shumë, dhe më thamë, zhvillimi produkteve teknologjisë, si dhe mos rjetet sociale dhe edhe metodat e komunikimit që zhvillohen, e tërheqin, si të nëhera ma shumë, vëmendjen e njerëzve. Edhe duke absorbuar këtë vëmendje të individve, atër individi shpesher mund ndoshta të mbas kohë shumë pas tyre dhe e harron disi vetë vetën, e harron ato që i pëlqen ati si që mund tishtë dhe më thonë në një lezimi i librave ose shikimi i filmave ose diçka që atë e bënd të ndjehet mirë edhe përdalim për kësaj njerëzit fokusohen dhe më thonë në edhe hupin vëmendjen në rrjetet sociale, si themi ose. Ne kemi përjetuar, jemi breza që kemi përjetuar kohën pa rrjetet sociale. Kur për shembull përveç televizorit, radios, libri po ashtu ishte një medium në vetvete. Atë mungon ajo lloj kohe? Po, ndoshta edhe më mungon si një lloj nostalgjie ndoshta, por megjithatë unë nuk e shoh si negative zhvillimin e teknologjisë. Për kundra zë, do më thënë, koha që e sotme, edhe në këtë aspekt, menoj që është pozitive. Do shta ajo nostalgia jonë që jemi mësu me ledzu libra ma shumë të kalumen, tash më pak kemi kohë për libra, po me gjitha të, kush është interesuar edhe tash ledzën libra. Unë një pjesë të madhe të karierës, më është dashur që të fokusohem më shumë në literaturë teknike, në literaturë
që ka të bërë me profesionin tim. Edhe për një periudhë kohore, sigur, do më thënë, kam pas një farë boshlloku në leximin e letërsisë, le të themi, ose filozofisë, ose... Edhe kove, do më thënë, tek kove të fundit, para disa viteve, ndërsa kom fillu, një farë lloj kompenzimi të asaj mungese që kam dje, që e kam dje se ndërsa e kam humbur duke u përkushtuar në aspektin profesional, tani kam fillu që të letëzaj, do më thënë, edhe letërsi pak më shumë, edhe filozofi, se do mos. Kjo ndërsa është edhe ajo arsua pse kam fillu edhe të shprehem më shumë. Po, edhe pse unë në shkollë fillore sa kam qenë, bëj mend që më ka shkuar shkrimi, do të thonë hartimet që i bëja, shpesh arsimtarja i ka vequ. Po, i vlerësoj kjo dhe më thoj kjo me i lexu para nxënësve të tjerë, me një lloj vlerësimi. Edhe poezi madje kam shkruar në atë kohë, do të thonë. Interesant. Cilat ka qenë një mur aty në shkollë ku vendosin poezitë, që ishin matë spikatur ashtu. Edhe unë, dhe më thënë, e kujtoj që disa herë me janë vendosë poezit në atë moralin aty në shkollë që ka qenë, dhe më thënë, si. Por pas taj, unë më orientova ka teknologjia, sepse një kosisht përveç poezive dhe hartimeve që i përmenda, unë kam qenë edhe në grupe të matematikës. Unë më ka pëlqyer edhe e anë, dhe në fund du dësh që të përcaktohesh, edhe u përcaktoha më shumë ka teknologjia, ka matematika, le themi. Deri tani, ku tani si duke, domthonë, kam fillu që të reflektoj, ndoshta... Nuk e ke humbur poetin. Po, ndoshta nuk e kam humbur edhe atë pjesë. Më kujtove një artikull që e ke plasu te blogu atë, librat që nuk i kam lexu. Po. Krijohet nga njerë përshtypja që njerëzit e profesionëve të ndryshme, inxhinier, fizicient, matematician, e kështu me radhë, nuk lexojnë mirë, po kjo me gjasë nuk është e saktë. Po, lexojnë shumë, do të thonë, edhe inxhinierët, se detyrimisht lexojnë, por lexojnë më shumë në profesionin e tyre, si duket. Me përjashtime, natyrisht që ka edhe prej inxhinierëve, që nuk e humbasin shpirtin pas teknologjisë, pas matematikës, por lexojnë edhe në sfera tjera në jetës. Besoj që ka, edhe pse keni drejtë, nuk është se kam ndonjë informacion të saktë lidhje me statistika, po, sa është numri, po ashtu është përshtypja, domethënë pajtohem se përshtypja është se inxhinierët duke qenë të fokusuar më shumë në teknologji dhe më pak, dhe më thënë, ekspozohen dhe i letërsis, le të themi, ose filozofis, ose lëmive tjera. Ndoshta shoqëria jo në i ka këto probleme, dhe në manë, është i qare manifestohen këto probleme në shoqërin tonë, sepse fundi, ka dhe gazetarë që ledzojnë pak, ose ledzojnë pak letërsi, filozofi, e kështu me radhë, që ka do të shtetë do mos dëshme për profesionin e tyre, po flasë për në përgjithsi, kështu. Është përshtypje im ja në personale, nuk do më thënë që kam të drejtë. Po, si orientuhesh ti vetë edhe si duhet të orientuhet si mas pikpamjes tënde individi në këtë farloj mesi? Të në drejtën nuk është se unë kam ndonjë përgjigje sepse edhe unë, do më thënë, sfidohem çdo ditë me këtë dilemë, si të orientohemi, si qatë bëjmë, që atë ledzojmë, që atë shkruajmë, që atë... Por njeri ju, ndoshta do t'ishte mirë që se cilje të reflektoj për vetë vetën, të përpichet që si hullumtoj ato që janë në interes ti brenda vetë vetës, që i ka dëshirat ose mendimet. Dhe bas të ati reflektimi, pas taj orientohet që fse ka nevoj të ledzoj diçka, jam i caktuar të plëtsoj vetë vetën, me lexime ose me shkrime ose se edhe shkrimi është një lloj pasioni, unë në rastin tim është më shumë si lloj hobi. Tamam.
përmes të cilës unë në një pikë realizojnë ndoshta pakës vetë vetën. A ke krijuar një lloj rutine edhe të leximit edhe të shkrimit, tha që rrjedh spontanisht, mirë po në kuptimin e ndarjes të kohës? Po, ndoshta rutinë se dija mund të quaj ashtu, por përpiqem do më që të lexoj vazhdimisht, ndaj kohë për lexim, ndaj kohë për shkrim, shkruaj, do më thanë, kështu tekstet shkurtra, pastaj ndonjëherë me qëllim që ndoshta dhe t'i vazhdoj ato në ese ose në produkte pak ma... Në gjandrë ma... Ma serioze. Por, dheri tani, nuk është se, do më thanë, kam përveç këtyre blogjeve, kam edhe disa kështu që nuk i kam postuar. I kam shkruaj, dhe kam, nuk kam vendosë me i postu. Për shkak se kam vlerësu që ndoshta është... Ja vlen, ose po ka plët dhe ashtu eksperimente. Po që është një ligjë në këtë zanatin e shkrimit që ai që shkruan dhe ai që nuk është ai që vendos, a ja vlen as ja vlen shkrimi. Po, keni drejtë, sigurisht se unë këtu dilema edhe me shkrimet që i kam bërë deri tani, i kam pas, domethënë çdo herë kam pas rezervat e mia që ndoshta edhe nuk janë të nduarat. Është e natyrshme. Po, si duket që ka e natyrshme, se po. ju jeni më shumë këtë lami edhe dini më mirë, me që ju thonë e atëherë... është një zanat i pasigurët, në gjithë do pikë pomje. Nuk është si në matematiku, se në gjuhën e ingjineris. Është vërtit. A ka luajtur rol edhe backgroundi juaj fetar, kushtimisht ajo, në ajo premisa, pse jo edhe kuranore, me cilën një farë bëdyre fillon thirrja ndaj profetit Muhammed, pa që Zotit që në bita, edhe ndaj nesh kuptohet, me ledza dhe mësa edhe studia në mërë të Zotit. Sigurisht, më thënë, edhe motivi fetar, më thënë, është qdo herë drejta saj që ledzohet, të avancohet në aspektin e dijeve, njohurive, edhe kjo sigurisht që më ka inspiru. Edhe vetë Kurani, do më thënë, është një mrekulli linguale që po lidhemi prapë të gjuha atje. Sigurisht që kjo, do më thënë, më ka bërë që gjuhën që shë shohën, që të po thuj se e shohë gjithkon. E shohën në matematikën si në lejtë gjuhë, gjuhën në profesionin tim, po edhe në fe, në më thanë, është gjuha jo për mes cilës komunikohet mesajë hynor, ose... Qka keni, ose qka s'keni mbri me ledzosi këtë vetë? Apo është ende me kriju një loj evidence të ledzime dhe? Këtë vetë, të ndrejten, nuk është se kam ledzu shumë, domethënë ka shumë çka që s'kam lexu për shkak se jam fokusuar më shumë prap jam më dashur që të kthehem në profesionin tim dhe jam orientuar domethënë në disa avancime, në disa gjëra që janë përcjellja e teknologjisë është shumë sfiduese sepse kërkon përkushtim dhe angazhim shumë të madh. Prandaj këtë vetë më është dashur që të përkushtohem në atë segment dhe kam betur pakës mangut në leximin e gjërave tjera, por shpresoj që deri ka fundi vitit të kompenzoj disi. Unë e përdori Goodreads, është një platformë e librave, leximit. Aty i vendosi disa, i përzgjedh disa libra që atë synojmë i lexu gjatë vitit, edhe ashtu ja vendosi vetes një objektiv, për shumë le themi 10 libra ose 12 libra, çdo muaj nga një libër, ose edhe përpiqem që ta përmbush është program. Ta përmbushi, po. Vitin e kaluar, dhe më thanë, ja pa ta që i të synim vetës 22 libra, me qenë se ishte 2022-ta, por nuk kam arritur që ti lexoj
22.000 euro. Dërsa, një vetë më heret pa ta arritur se ta përmbush normën me 21 libra. Si vjetë, nuk besoj që do të mund të lezoj 23 libra, ato që kam synuar, sepse janë edhe libra pak voluminoze, po dhe përshka këtë angazhimit tim profesional. Por, me, do të përpiqem dhe mund të arri atë sa mundem. Pse fute në menu kushtimisht edhe letërsinë? A ke pas gjithmonë pasion? Po sigurisht, do më në letërsia është diçka që të përmbush shpirtnisht, është një formë jashtëzakonisht e sofistikuar e komunikimit. Ajo më përmbush, do më në letërsia, magjia e fjalës që zhvillohet aty, do më në artikulimi, arti, do më në letërsia është arti i fjalës për mua, domethënë. Që ajo e ke lexuar Edgar Allan Poe, kërkoj ndjes ndoshta ndërprerje. E lexuar Edgar Allan Poe Kurbin e Edgar Allan Poe në gjuhën angleze? Po, në gjuhën angleze. Është prej autorëve edhe pse është i zhanrit thriller, por më pëlqen mënyra se si artikulohet ai, mënyra se si shprehet, domethënë poetika e tij. Më bënë jashtëzakonisht përshtypje. Pastaj e pata kuptuar që pikrisht këtë vepër të Allan Poe e ka përkthyer edhe Fanoli. E pa lexuar edhe Shqip pastaj. Interesant. Por Shqip nuk është, domethënë, përkundër që Noli sigurisht që e ka përkthyer mirë, por në anglisht, domethënë, nganjëherë disa vepra janë që në gjuhë specifike t'inglojnë ashtu original dhe kanë atë fuqinë e vetë, dhe kur përkthehen sikur e humbin atë fuqinë e fjalës që kanë. A ke listu emra autorsh cilët me pasion i kishe lexuar dhe domethënë veprat e tyre në përgjithësi? Allan Poe, ndoshta me has në tregimet e tij të shkurta me siguri. Po, mu prej letërsisë më pëlqen, domethënë Albert Camus më intrigon shumë se edhe për shkak ndoshta filozofisti, po edhe letërsisë, domethënë ajo mënyra se si shprehet, si di zgjon një farë lloj dëshire për me lexuar. Allan Poe si që përmende, po edhe autor tjerë, dhe më thonë, ndoshta autor sovjetik, rus, Dostojevskin, Tolstoj, këta po. Po edhe filozofi më shumë, dhe këta si lozon në gjuhën originale, Dostojevskin e Tolstojn. I lezoj në anglisht, unë e preferoj, dhe më thonë, me qenë se anglishten, mendoj se e zotëroj gogja mirë, preferoj që të lezoj në anglisht, sepse në gjuhën shqipe nuk dua që të ofendoj ose diçka që të shohim në atë aspekt, por ka pas raste që kanë lënë për dëshiruar disa përkthime. E drejtë. E më kam bërë që pak të hezitoj, por ndoshta është edhe për shkak që e njoh anglishtën dhe nuk e kam problem. A mendon që ndoshta gjuha shqipe nuk ka mjaftueshëm resurse për ta përkthyer një vepër? Nuk besoj. Po flas për eksperiencën e lexuesit. Jo, nuk besoj që është ashtu, sepse ka edhe përkthyes shumë të mirë të përkushtuar. Do të thotë çështje investimit në përkthem e përkushtimit. Ato do të thotë faktor shumë po. Veprat të cilat përkthehen për të përkthyer sa më kvalitet, sa më nivel lartë për këthimit, sigurisht që ato kërkojnë edhe investim më të madhë, vëmendje më të madhe, kohë më të që ndoshta të ne mungon ajo, dhe si rezultat edhe për këthimit mund mos jenë në më thënë nivellit duhur, si që dhe të dëshironin, edhe pse ka për këthime mos delikit që jemi kunder diçka për këthyzve ose
Ka përkthyes që universi është shumë. Kemi edhe mish përkthyes, kështu që. Po, kemi edhe mish përkthyes që cilët i përshëndesin. Është një treg i pasur në këtë kuptim, po thash prej eksperiencës së lexuesit. Është interesant se ke kap për këtë prej një segmenti që prapo them prej konvështrimit tim, duket sigur një spektër i gjan i veprimtarisë, prej pasionit të shkrimit, të leximit deri te inxhinieria softverike që është një gjuhë teknike, një një spektër i gjan që shmo një veprimtarisë. Ndoshta përkushtimi më i madh sigurisht në profesion një ka kriju pak mundësi për të përkushtuar ka gjuha, ka shkrimi, ka pasioni i shkrimit e i blogut. Mi po, kam vrejt edhe diçka te temat që i ke trajtu. Ndonë se për shembull ke kapur segmente të zhvillimeve edhe politike në vend. Kanë qenë të shkurta edhe kanë qenë shtu të trajtuar akrit në natyrshëm me një gjuhë të pangarkume. Ke hezitu ndoshta me u marrë me tema shumë të mëdha kushtimisht që bombardojnë sot opinionin publik? Sigurisht, do ndonjëherë edhe hezitoj apo nuk kam opinion, sepse besoj në atë thënien e Marka Aurelit që thotë njeriu çdo herë ka mundësi të mos ketë asnjë opinion. Kështu që edhe unë nuk është se mendoj se do të kem opinion për gjithçka. Për ato që e kam vlerësuar se e kam një opinion, e kam thënë shpeshherë, e kam artikuluar ashtu, shpeshherë duke eksperimentu edhe me aftësitë mia për përdorimin e fjalëve. Më vijnë ashtu, domethënë ato që lexoj, që dëgjoj, qoftë prej filmave, qoftë prej... Kur marr me shkrujt një rreth një temë të caktuar, më vijnë ato ndëllidhjet. Këtë natyrshëm. Natyrshëm vinë edhe i vendosi në shkrim të somat shkurëdër, sepse tash në rjetet sociale, dhe më dhe njerëzit nuk është se lexojnë gjatë, përpiqem që t'jem soma i shkurët. A ka qenë kjo qëllimi intensa jo, qëllimit, dhe më dhe se përdora të bëra të autologji. Ka qenë qëllimi jëtë që ti përshtatësh tregut një mënyre, që ta kursesh lexuesin në sotë? Po, jo domosdoshmërisht, por ka qenë edhe kjo, domethënë. E kam menduar edhe këtë që t'jem sa më i shkurt, të heq tekstet të cilat ndoshta janë redundante, të përsëritshme ose që nuk e përçojnë atë thelbin e asaj që unë tentoj me potencu, me nënvizu. Kështu që edhe kjo ka qenë, man. Jo domosdoshmërisht për hirë të lexuesve, po ndoshta edhe për hirë të vetë vetës, ose të se kam marrë si sfidë që aftësin time për me shkrujt sa ma shkurt, po ma përmbajtësore. Me qenë domosdoshmërisht mesajë më përmbajtësore, që fëse ka pas mesajë, se nuk është të thënë që të këtë gjithë dhe mesajë, më shumë ndoshta tentoj që të provokoj pyetje ose reflektim tek ata që i lexojnë ato që shkruaj, se sa që të përçojnë ndonjë mesazh. Edhe ajo, unë shpeshherë mendoj në atë aspekt që të nxis pyetje, nxis reflektim tek njerëzit e më pak mesazh, sepse mesazhi pastaj është secili e vendos për vete, unë si e kupton, ose si e percepton një diçka, një opinion, ose një pikë vështrim. Kur e ke filluar, ajo, kur ke filluar t'i plasësh në këto reflektime, të kanë ardhë interesante komentet e miqve atyre që t'kanë lexuar? A e ke marrë me mend që kë dimenzioni i ndërlidhjes shkrues edhe lexues është i tillë çfarë është? Po, ndonjëherë ndoshta edhe jam befasuar, sidomos me vlerësimin pozitiv që kam pasur nga mirësit. Sepse nuk kam pritur në fillimisht, domethënë që do të që shkrimet e mia janë diçka e veçantë ose
që ja vlen të diskutohet. Po, që ja vlen të diskutohet. Edhe thjesht kanë qenë opinionet mija të momentit, që ashtu edhe besoj që mbetën, por i falenderoj mes që i kanë vërsuar ato dhe më kanë inkurajuar që të shkruaj, se ndoshta edhe do e kisha lënë fare shkrimin, do isha marrë me profesionin tim. Ju jeni inxhinier i softverit dhe pa tjetër që tem diskutimi sot në mesin e ju, sidomos është inteligjenca artificiale. A ke frikë që ajo nesër pas nesër do të na zëvendësoj njëve? E, kjo frikë është tash askush nuk është i sigurt për këtë dhe askush nuk mund të prognozoj drejt rreth zhvillimeve në këtë aspekt. Ka shumë zëra nga ekspertë nga njerëz cilë të punojnë në atë lami që janë kogja skeptik do më në atë aspektin që si që të cekë do më në që në gjështë në të shtë avancimi, zhvillimi, inteligencës artificiale do t'i zëvendësoj shumë profesione, do t'i zëvendësoj, do t'i kryu shumë punë që ne sot i krym, do t'na zëvendësoj, do t'misim pa punë. Më në kjo është diçka reale që tashmë diskutohet në mesin e... Ndo shta juve si inxhinierve, po dhe sociologëve të... Unë pa të rastin të lexoja një artikull të Slavoj Zizekut për punën, për këtë çështje. Po. Po, që bënd të thirrni një farë mënyre që të kemi kujdes në këto lloj eksperimentimesh. Po, nëse unë e kam parë se kam lexuar këtë opinionin e Zizekut, por kjo prej shumë kohësh, domethënë bëhet thirrje që të ketë kujdes këtë aspekt, sepse nëse zhvillohet shumë mund të dalë duarsh kjo dhe pastaj askush nuk mund t'i parashikoj pasojat. Prej pasojave fillestare ndoshta është edhe heqja e domethënë humbja e punës njerëzve, njerëz të profesioneve ndryshme mund të humbasin punën, sepse i zavendëson teknologjia, por kjo ka ndodhur vazhdimisht, që se këthemi në historinë njerëzore, qëtëherë kur është avancuar diçka në aspektin teknologjik, ka humbur një profesion i saktur, por kanë lindur profesionet tjera. Edhe këtu, kjo është një shpresë pastaj, njerëzve të prognozuzve të këtyre zhvillimeve. Kini t'je shumë skeptik një formule? Unë nuk jam shumë i vendosur, por prap jam optimist. Unë jam optimist që zhvillimi edhe i inteligjensës artificiale dhe tjetë në dobi të njerëzimit, pa tjetër që dhe t'i sjedhë me vete edhe sfidat, edhe vështirësit e veta, por në fundit, besoj që do t'jetë diçka pozitive, edhe në qofse zëvendësohen profesionet, një spektri profesionet është tani, mund t'lindin profesionet tjera, di që është diskutuar në për libra, në për artikuj, edhe ideja e një universal basic income, që një pages universale, bazike, që nivel global të japët njerëzve, qëfse si një loj, do më thonë, kompenzim. Page, po, si kompenzim për humbjen e vendeve të punës. Nuk e di kjo sa është reale që ndodhë, ndoshta unë e mendoj që shtetet do të bëjnë zgjidhje veç e veç. Nuk besoj që do të bindë dakord që kjo të realizohet në nivel global. Kosova se di si do të sidat. Këtë një pyetje për fund. A mendon që mundet mu zëvendësu, sepse drojën e kam aty, shkrimtari, gazetari, poeti? Ndoshta jo, për shkak se prap, kjo ka të bëj me artin, ka të bëj me krijimtarinë që është karakteristikë njerëzore.
Nuk e di nëse inteligjenca artificiale do të arrijë asë niveli ndërgjegjes që të shkruaj, do më të bëj art, edhe pse tani ka, do më thamë, platforma që ChatGPT ta shkruan edhe poezi. Por mënyra si shkruan është disi mekanike, do më nuk është se është ndërgjegjshme, sikur puna e njerëzit. Nuk e di, do më është thjesht, shpresoj që jo. Një çështje e hapur. Shpresoj që jo. Shpresoj jo. Unë falenderoj shumë për këtë kohë që gjete për bashkëbisedim. Faleminderit për juve, është e kënaqësi. Me së dashuri shumë me Kastriot Gashin, inxhinieri softwareve, biseduam për teknologjinë, për inteligjencën artificiale dhe çështje të tjera. Mos harroni të na ndiqni në platformat tona, në rrjetet sociale, të gazetës online, por edhe në radio-televizionin RTI, çdo të martë në ora 20. Faleminderit shumë.